Përshëndetje shikues të nderuar të ekranit të televizionit Voin, mirë se takohemi së bashku në emisionin tonë të përjavshëm, rubrika për fëmijë. Kësaj herë kam kënaqësi të kem në studio dy djemtë të talentuar. Djemtë të talentuar nga vetë fakti sepse ata u dalluan në sportin e shahut, duke qënë se sporti shahut tani është bë aktual në komunën e Tuzit, nga vitin e vit në mënyrë tradicionale, organizohet, ku marrin pjesë të gjitha shkollat që i përkasin kësaj komune. Neve sot kemi dy djemtë nga shkolla Mahmut Lekiq në Tuz, djemtë të cilët janë në klasë të 8 dhe sa i përket kategorisë të rriturve, ata arritën të dekorohen me çmim. Juftoj natyrisht të ndiqni bisedën tonë dhe do mësoni se cilat vende ata kanë zënë dhe si ka ecur sa i përket dita e shahut atë ditë kur ata ishin pjesëmarrës, por edhe më përpara nga vetë fakti sepse ata kanë marrë pjesë edhe vite më përpara. Atëherë dua më një herë t'ju uroj mirëseardhje Gabriel Gojçaj, mirëseerdhë. Mirëse u gjete, më faleminderit. Dhe Robert Gjolaj, mirëseerdhë. Mirëse u gjete, më faleminderit. Është natyrë e jona djema. Dhe më bëhet jashtëzakonisht qefi që keni pranuar ftesën për të bërë pjesë e këtij emisioni dhe pse jo, për të ndarë me bashkëmoshatarët tuaj arritjet që juve keni pasur në këtë garë e cila u organizua pikërisht në shkollën tuaj, por që besoj gara nuk ka qenë fare lehtë nga vetë fakti sepse keni pas kundërshtar të fortë edhe nga shkolla të tjera të malësisë. Atëherë dua t'ju pyes së pari se si ka lindur dëshira juaj ndaj sportit të shahut. Lëvizjet e para çahut i mësova me prind dhe rregullat më fillestare. Isha në moshën rreth 7-8 vjeçare, kurse teknikat më të komplikuara i kam mësuar edhe me gjyshin. Pra gjyshi nga babi apo nga mami? Nga mami. Nga mami. Luan mirë gjyshi? Po, ka luajtur. Po, ka luajtur mirë. Bukur. Atëherë kalojmë tek Roberti. Roberti, e njëjta pyetje vlen edhe për ty, më trego se si ka lindur dëshira jote ndaj sportit të shahut. Mua më ka lindur dëshira për pas shokëve të mi shikuar të luaj shah në shkollë, dhe na dhe mu më kërë dëshira që të luaj, bashkë me ta. Po, cilët ishin ata shokët që ti shikoj edhe të dukte interesant? Si për shembull Gabrieli Gojçaj dhe disa shokë të tjerë. Po, fillimet tua si kanë qënë? Si fillove ti ta mësoje shahun? E kam filluar në moshën 12 vjeç dhe e kam nisur të me mësua online. Atër pas që ja kam mësua online, Ka pak e kam mësuar në shkollë. Pra, ti nuk e luajtur me dike, por në mënyrë virtuale e ke mësuar shahun, përmes internetit, apo jo? Po. Diçka shumë interesante, pra të gjitha ata të cilët nuk kanë ndonjë gjysh, nuk ju din baballarët, prindrit mund të mësojnë shahun, ta lozin edhe përmes internetit në mënyrë online, si dhe Roberti që e ka mësuar. Mirë, po të parën herë, kur lujtë ti të parën herë me një kundërshtar, mban mend? Mbaj mend të parën herë kur jam ke 12 vjeç në kampionatin në shkollën e Tuzit. Pra në kampionatin vitin e kaluar apo jo? Po. Po. Por tek shtëpia nuk e loz askush shahun nga vëllezrit, babi, mami? Jo, por kam paluajtur online me njerëz rreth botës, po. Po. Dhe ashtu besoj edhe ke mësuar deri diku taktikat edhe lojën që të jesh paksa dhe mjeshtër i shahut. Po. Mirë, pse të pëlqen sporti i shahut ty, Gabriel? Sporti i shahut më pëlqen se është i sport i cili kërkon shumë koncentrim dhe me një gabim mund të ndryshohet krejt loja. Po, Roberti, pse i pëlqen shahu? Pëlqen shahut sepse është sport interesant dhe është një lojë me strategji e me fokusim fort të lartë. Unë di që aty kemi edhe mbretin dhe mbretreshen, aty është faktikisht një luftë apo jo, ndo që e një luftë midis dy paleve, pra kush është më i forti, gjithmonë ke një kundërshtar. Mbase kjo edhe ju ka interesuar më shumë, ndoll që të kesh një kundërshtar të fortë dhe të mposhtë, të mund dhe si ndjehesh? Pa, kur humbet? Normal se dupe qikojmë gabimet tona, ti vërejmë ato dhe të mundohemi mi përmirësua për herën tjetër. Do një humbje që e ke mbajt mend dhe të zhdukur fatale, themi shtu si humba, si gabova, pse bëra këtë lëvizje? Pa i ka humbje që ndodhin për gabimet kota, si që në kanë disa kampionate më të para, por gjithmonë kam shikuar ti përmirëse ato. Pa, mirë, a ju është dashur shumë kohë të pregatiteni për kampionatin tuaj të parë dhe si ishte? Di që të dy keni marrë pjesë pra në kampionatin që është organizuar në shkollë, dhe dua të di se sa kohë jeni pregati dhe si ka qenë për juve hera e parë të jeni në një garë të tillë? Unë jam mundua maksimalisht pregaditëm dhe në atë garën e parë umsova me disa regula ma strikte të shahut, me kohë caktuame. Njoftova edhe disa
profesionista në shah, si ishin refera në atë lojë dhe njoftova disa shoktri. Po, ndërsa Roberti, vitin e kaluar pra, sa je pregadit për... Vitin e kaluar jam pregadit tër bella disa muaj në shah, tër në kur kam shku në kampionat, kam njoft edhe unë disa referi aty që janë kenë të me në shikuar. Po, dhe të zhdukur interesant? Po, fort interesant. Sa kundërshtar ke pas vitin e kaluar në banjant? 5 kundërshtar. Dhe rezultati? Rezultati në qose e në banjant, naturisht. 2 fitore, 2 parazime dhe një humbje. Një humbje. Po, si ka qenë rezultati jotë? Nuk e mbajmë. Nuk e mbajmë. Në rregull. Atëherë ne faktikisht gjithmonë jemi me kamerën tonë të pranishëm për t'ju përcjedhur si vitin e kaluar po ashtu edhe këtë vit. Unë do Lucia Regjin që paksa të kthehemi në arkivin e televizionit Boyn dhe të ndjekim mbase do shohim diku dhe Robertin, gjithashtu edhe Gabrielin duke luajtur shah pra vitin e kaluar në kampionatin organizuar në shkollën Mahmut Lekiç në Tuzë, ku morën pjesë të gjithë nxënësit e shkollave fillore të komunës së Tuzit, pra ata të cilët patën dëshirë që të jenë pjesë e këtij kampionati pra në sportin e shah. Të ndjekim materialin dhe natyrisht të rikthehemi për të vazhduar bisedën tonë. Miqtë të nderuar, jemi rikthyer, pra ndoqën disa sekvenca nga arkivi të kampionatit të shahut të vitin e kaluar. Tani dua të bëj një tjetër pyetje. Çfarë do veçoni si sfidë në këtë lloj sporti? Çfarë është për ty sfiduese? Sfida në shah është se për një gabim të vogël ndryshon loja dhe duhet koncentrim maksimal. Dhe shah është i sport i cili nuk mund të mësohet si luhet, nuk ka një taktikë të veçantë. Duhet që për çdo mënyrë cilën sulmon kundërshtarit jemi gati ta mbrojmë. Cilat janë ato kompeticione që ti ke marrë pjesë si një shahist? Kam marrë pjesë në garat organizuara nga komuna në gjimnaz, në garat në Vir Pazar dhe dyherë në gara shkollore. Po, në këto dy gara që ti i përmende, ke arritur ndonjë rezultat, ndonjë çmim? Nuk jam keni pa kënaqur me ato rezultate, por ka pas vend për përmirësim. Absolutisht fajtohem me ty, gjithmonë ka vend për përmirësim, gjithmonë duhet njeriu të përmirësohet gjatë gjithë jetës së tij. Mirë, edhe jam më së sigurt se nuk do mungojnë çmimet për ty, por do flasim sepse ka ardhur edhe çmimi natyrisht. Gjithashtu dua të pyes edhe Robertin, në cilat kampionate, në cilat gara ti ke marr pjesë? Kam qenë në garat e shkollës së Tuzit 2 herë. Po. Në këto gara pra ti vetëm ke marr pjesë deri më tani dhe jam më së sigurt se në të ardhmen ndoshta edhe në ndonjë garë tjetër. Po. Nëse vjen ftesa, do e refuzosh apo do thosh po? Do thëmë po. Do thëmë po, naturisht. Ju kishit pra ditë më përpara kampionatin. Ishte, besoj, një kampionat jo i lehtë, ku moret pjesë, sa të pregaditur keni qënë për këtë kampionat? Faktikisht, sa juve jeni pregadit për këtë kampionat që të shkëlqeni? Për këtë kampionat jam pregaditur, nuk jam pregaditur forë se kam pas edhe obligime tjera prej shkollës filore dhe tregullt edhe të muzikës, por kam vendosë me ata që i kam pregadit me dhe me atë sa di të paracitëm dhe të marrë pjesë. Roberti, sa është pregaditur? Jam pregaditur të një javë ditë dhe... Dhe rezultati duat të di për ty, Robert, cili ka qënë? Rezultati me 4 fitore dhe një humbje. Dhe një humbje, akoma nuk do e zbulojmë se cili vënd. Duke qënë se duat ju pyes sa i përket kundërshtareve, edhe Gabrielin, sa kundërshtar pate dhe cili ishte rezultati? Gjdo pjesë marrë skite nga 5 kundërshtar, dhe
ata me më shumë ditë fitore luanin mes veti. Mm-hmm. Dhe kështu unë dhe Roberti arritëm që katër lojtë e para ti fitojmë, kështu që në lojën finale, në ata ko unë dhe ajtë lojmë mes njëri tjetrit. Mes njëri tjetrit finalja, jam, këtë vërtet nuk e dija, pavarësisht se biseduam edhe në prapaskenë, dua t'ju pyes për këtë vitit të kaluar, cili ka qenë rezultati që keni arritur vitin e kaluar, morët ndo një qmim? Nuk morët qmim. Nuk morët qmim, po t'i ka të? Nuk morët qmim. Asti. Por ja që këtë vit vjen që ju të dy kokë me kokë të ndesheni. Çfarë ndodhi, Gabriel? Tani dua ty pak sa më shumë të pyes, si ishte të luash kundër Robertit? Unë dhe Roberti na takoi që të luanim në lojën finale dhe kisha pak stres, por mundova që të rikoncentruam. Ishin aty disa lëvizje të vogla të cilat e zëllën fituesin. Mm-hmm. Por nuk do e zbulojmë fituesin, sepse duat ju pyes sa vështirë ka qenë sigarë në përgjësi, sa kanë qenë të pregaditur garuesit, Robert? Nuk ka asë vështirë sa e kam pritur. Mm-hmm. Po për ty, Gabriel, sa ka qenë vështirë? Isha pjesë kategorisë më të rriturve dhe normalisht se konkurenca ishte mjaft e fort, por ishte e fort po ashtu e vështirë që i fitova gjitha lojt, pa ndo një humbje dhe arrita që pa humbur koncentrimin ti arris. Arris është një sukses i cili mungovi një vit më përpara. Pra aqë shumë një përmirësuar që ti arrite të mposhtësh gjdo kundërshtar. Në këtë rast edhe Robertin, që nuk i dihet vitin e kaluar se çfarë mund të ndodhë. Ku gabovi Roberti faktikisht? Ku ishte gabimi Robertit? Ishte ndonjë gabim i vogël apo ndonjë gabim i madh? Ishin aty disa gabime të vogla që të zgjollën fituesin. Zgjollën fituesin. Robert vitin tjetër nuk do ja falësh vetës që të bësh gabime, ëh? Jo, nuk ja fali vetës. Nuk ja fal vetës. Din ku ke gabu, do i përmirësosh gabimet? Po, do t'i përmirësoj. Dhe shpreson që ndeshja finale do jetë me Gabrielin, e dëshiron këtë? E kisha dëshiruar. Do e dëshiroje. Atëherë uroj që vërtet të shkoni sërish në finale, pavarësisht që vitin e kaluar pra nuk arritet ndonjë çmim dhe këtë vit ju arrini të dekoroheni me çmime. Si arrite pra ta fitosh vendin e parë me tregove? Cila ishte taktika kryesore që përdore? Vetëm koncentrimi apo diçka tjetër? Paj, shohun nuk ka një taktik caktuar për çdo lojë sepse gjithçka varet se si luan kundërshtari dhe duhet gjithmonë të jemi gati për lëvizjet e tij dhe ne të mundohemi t'i sulmojmë, mos do bëjmë një gabim. Po. Robert, ti vendin e dytë është vërtet shumë gjë e mirë. Në vend të dytë të vish nga një vit më përpara që nuk korre sukses, nuk arritë ndonjë vend dhe të jesh me një kundërshtar, një shok klase, një shok të mirë që ti edhe në fillim the ke mësuar nga shokët, një ndër ta ishte edhe pikërisht Gabrieli, pra mase Gabrieli ka ditë më përpara shahun dhe kjo ka qenë edhe në favor të Gabrielit. Dua të mësoj ty se si arrite ti deri tek kjo fitore, jo vetëm në ndeshjen me Gabrielin ku humbe, po me fitoret e tjera, katër fitoreve. Patë ndonjë taktik apo si arrite ti? Se kam pas asnjë taktik, por jam fokusuar maksimalisht dhe kam fituar lojat. Bravo. Mirë, po si undjeva? Kur mësove që do shkosh në finale me Gabrielin dhe e ishe i sigurt se një çmim do e kesh, ose vendin e parë ose vendin e dytë. Jam kanë i sigurt që kam e marr ose vendin e parë ose vendin e dytë, kam ti veten fort, fort mirë. Mhm. Po Gabrieli si ndje? Kur mësove që është fituesi i garave apo i kampionatit për këtë vit. Unë edhe para lojës fakti që ose unë ose Roberti do të fitojmë vendin e parë më gëzoj, por ishin aty disa gabime me cilat unë dolla fitues. Dhe ishe krenar për veton tënd dhe për arritjen, normalisht. Çfarë të thanë familjarët dhe shoqëria? Cili ka qenë komenti? Disa shok i kisha edhe aty të pranishëm me garë, ata normal me gjithë gëzim më uruan. Gëzimi madh ishte edhe për arsimtarëve, të cilët tjetrën ditë më uruan fitoren, por gëzimi më i madh normal sa është familjarët. Si u ndjen familjarët tu, çfarë të thanë dhe shokët? Edhe mua më kanë dhënë urime familjarë dhe shoqëria, dhe më kanë thënë që tre vjet më sprovua për vendin e parë. Për vendin e parë, absolutisht, uroj shumë që edhe ti, pse jo, vitin tjetër të na vish me medaljen e artë, me kupën. Mirë, a mendoni se të rinjët sot kanë dëshirë ta lozin sportin e shahut? Si mendoni ju, bashkëmoshatarët tuaj, si shikoni, apo edhe ata që janë më të vegjël se ju, a kanë dëshirë që të merren me këtë lloj sporti, ta mësojnë këtë lloj sporti? Shahu është një sport shumë interesant sepse
shkërkon koncentrim dhe për të fituar lypet të zhvillohet mendimi për shah, kjo fitohet me ushtrim edhe është gjë interesante të arritet. Si mendon Roberti? Vo mendoj si Gabi, por lypet me punua shumë, me fokusua shumë në shah, edhe në sport të tirë, para bartë e ki, edhe... Pra, çfarë do dhe i sporti që tjetë, fokusi punë shumë dhe mund të arrihet, apo jo? Po. Mirë, atyre unë natyrisht dua që të lusë regjinë në këto momente, ti kemi besoj gati disa sekvenca nga kampionati i fundit i shahut, që unë bajtë ditë më përpara, ti ndjekim së bashku dhe rikthehemi në pjesën e fundit në rubrikën për fëmi, ku kemi dy djemë të talentuar, si që kam përmendur që në fillim, dhe jam jashtëzakonisht e lumtur që kam dy kundërshtarët që luajtën kundrejt njëri tjetrit për fitoren e madhe, Gabrielin Gojçaj dhe Robertin Gjolaj. Ti ndjekim disa sekvenca nga pikërisht kjo ditë e shahut dhe kthehemi natyrisht për të përmbydhur edhe emisionin për këtë.
Par jemi rikthyer në pjesën e fundit të rubrikës për fëmijë. Atë Robert dua të pyes ty, përveç shahut, a ke ndonjë tjetër hobi? Ai po kam një hobi tjetër, si për shembull futboll, ndonjëherë luaj. Dhe basketboll. Cili sport të pëlqen më shumë, futbolli apo basketbolli? Futbolli. Pse futbolli? Sa më interesant dhe... Po lojtari preferuar tani kur po flasim për futbollin, ke ndonjë lojtar të preferuar përveç vëllait? Lionel Messi. Messi në rregull. Po sa i përket basketbollit, ke ndonjë lojtar që favorizon? LeBron James. Në rregull. Mirë, atëherë dua të pyes njëkohësisht edhe Gabrielin. Hobi jot, cili është? Unë merrem me muzikë dhe me matematikë. Pra ti shkon në shkollë të muzikës, ne kemi pas rast shumë herë të dëgjojmë sa bukur luan në piano. Sa vite u bën që je në shkollë të muzikës, Gabriel? Po bëhen 9 vite. 9 vite. Unë të përgëzoj vërtet për këtë gjë. Pianoja, përse ke zgjedhur pikërisht piano dhe jo një tjetër instrument? Pa në atë kohë isha më shumë ti njoftuam me atë instrument dhe më pëlqeu mënyra se si tingëllon. Ke një piano të shtëpia, luan shpesh herë, luan në shkollë, në çdo event që organizohet. Të kemi pasur gjithmonë të pranishëm edhe në programet festive të televizionit Boyn. Ti përmende edhe matematikën. Pse matematika? Çfarë bën me matematikën? Nga lindi kjo dëshira muzika me matematikën, pavarësisht se fillon me M? Po, para disa viteve isha paraqitur në një garë të matematikës dhe edhe aty dola fituesi, mora 100 pikë. Kjo më lindi, këtu më lindi dëshira që të vazhdoj dhe ta studioj më thellë. A mendon në të ardhmen ndoshta të bësh një matematician? Ende nuk e di. Ende nuk e di. Është jashtëzakonisht herët për të folur, por të përgëzoj vërtet, duke qenë se matematika është një nga lëndët më të vështira dhe bravo të qoftë. Atëherë, sa i përket muzikës, do vazhdosh me muzikë? Po, do vazhdoj. Jam paraqitur edhe gara në muzikë, shpresoj se si mjet do të arri me ndonjë sukses si në shah. Urojmë shumë. Ku do jenë ato gara? Ku do mbahen? Garat bahen në Shkodër. Në Shkodër, ti ke marrë edhe më përpara pjesë në Shkodër, nuk kanë munguar çmimet, gjë për cilën të gjithë neve edhe mburemi. Atëherë unë natyrisht dua në këto momente që të ndjekim një pik me instrumentin e pianos duke na luajtur Gabrielli. Ne kemi jashtëzakonisht shumë pika ku Gabrielli luan në piano, por kemi përzgjedhur një nga ato për të ndarë me shikuesit e televizionit Boyn të shihni se këta djem nuk janë të talentuar vetëm në shah, por edhe në fushat e tjera, siç është muzika apo sporti apo dhe matematika në këtë rast. Ja pra ndoqëm Gabriel Gojçaj, i cili vërtet luan jashtë zakonisht bukur në piano, të gjithë me naknaqë gjithmonë me duart e tia të arta. Atëherë Djema, mesazhi, cili ishte mesazhi drejtuar të gjithë bashkëmoshatarëve tuaj, për të marrë pjesë mbase në gara, për të marrë pjesë në aktivitete jashtë shkollore, brenda shkollës dhe në përgjithësi, çfarë do ju sugjeroni, çfarë do ju thoni me këtë rast përmes ekranit të televizionit Boyn? Do të them se me çfarë do të merren, vetëm punojnë thellësisht dhe të fokusohen edhe do të arrijnë. Edhe unë do të them që çfarë do të sporti o çfarë do të punë që i bani, lipet me fokusua, me punua maksimalisht dhe do të arritni mesën arti.
pra rezultati më i lartë nuk do mungoj. Mirë, atëherë djema ne kështu faktikisht kemi ardhur edhe në fund, nëse keni diçka për të shtuar, natyrisht keni edhe në dispozicion kohën, nëse jo, ju falenderoj shumë, dhe natyrisht neve në fund, në pjesën e fundit, të dojë kemi edhe disa fotografi, të cilat i kemi shkëputur nga dita e shahut, por edhe së bashku me fotografi të do e shijojmë edhe një pikë muzikore të Gabrielit. Shumë faleminderit dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Ishte vërtet kënaqësi. Miq të nderuar, natyrisht vazhdoni të qëndroni me programin e televizionit Bojn Bashk. Mirupafshim, vërtet ishte një kënaqësi dhe uroj që të kemi të ri të tillë, të cilët do shkëlqejnë gjithmonë dhe malësia kështu do shkëlqej fal pikërisht këtyre të rinjve sepse ata janë e ardhmja e këtij vendi.